Qoftë lëvduar Jezu Krishti, përshëndetje të dashur ndëgjues. Jemi përsëri në takimet tona duke folur me figura të ndryshme shenjtresh. Do të flasim për portretin e një shenjtreshe mjaft të dashur, por edhe do të përshkruajmë rënda jetës së saj dhe një ngjarje teje të madhe, të bujshme që ndodhi në shekullin 19. Bëhet fjalë për shenjtën Bernadette Soubirous, të cilës se e kjo është ngjarja bujshme, ju shfaqë zoja bekume në vitin 1858 në Lurt të Francës. Shenjtroria pra në Lurt të Francës është përmas Vatikanit, vendi i vizituar më shumë e madh, shenjtroria më e famshme mund të themi, që ka më shumë shtektar pelegrin, të cilët shkojnë atje për ta parë, për të lutë, për të takuar Zotin. Vend kthimesh, vend edhe mrekullish. Por nuk do të jetë në planin e parë të tregojmë historinë e të dukunave të Zojës. Këto do të jenë mbrana jetës së Bernadette Soubirous. Kjo vajzë ishte te jetë e thjeshtë. Zoja do të shfaqet në moshë mjaft të njom, kur do të jetë 14 vjeçë. Por për më tepër, kjo kishte edhe shumë mangësi natyrore për nga natyra. Pra, sidomos përsa i përket shkollimit, e këtu në mes të kësaj të seri gjanash që rrethojnë jetën e saj për ka mangësia e dhuntive natyrore, do të shfaqet më fort e më pushteti i Zotit, i cili zjau pikërisht të fundit për të tregu gjanat e mëlajet vetat. Ka që shumë e mban të vetën si e fundmi, e denjë që mund të kishtë të qenë për t'ju duk zoja, Bernadetta sa që thoshte, unë vlej pak që ndarka. Edhe këtë e thoshte kur në përrugicat e Lurdit filloj të shejtej fotografia e saj, nërsa akoma jo ishte gjallë. E kur e shejte fotografinë e saj, se shejtej për 10 që ndarka, në instinktive i vinte të thoshte 10 që ndarka, po, unë ka që vlej. Ishte njëjti fjalor që kishte përdor pak vite më parë, por tashmo ishte vitin e fundit i jetës tij, Shën Gjon Maria Vianney, për cilin edhe kemi fol në takimet tona. Ky famulitar i thjesht i arsit në Francë ishte i vetëdijshëm për mangësit e veta, sidomos në shkollim, megjithëse nuk ishte krejt pa shkollim, por e shifte mangësinë në vetvete. Edhe thoshte edhe ky, thoshte për vete, mendoj se Zoti ka dashur të zgjidhte famulitarin më të paditur, sikur të kishte zgjetur ndonjë tjetër edhe më të paditur se unë, do të kishte zgjedhë të në vendin tim për të dëshmuar mëshirën e tij të madhe. E thoshte i vetëdijshëm se nuk është merit e tija fluksi i njerëzve që po shkojnë për ta taku, për të urfyt e kaj, për të marrë porosit e tija, por është forca e hirit Zotit i cili zgjedh pikërisht të dobtit për të tregu forcën e tij të madhe. E Bernadetta nga ana tjetër prapë thoshte, nëse vjerë zera e shenjtë më ka zgjedhur, është nga që unë isha më e paditura. Sikur të kishte zgjetur ndonjë tjetër edhe më të paditur se mua, Zoja do të kishte zgjetur atë. Kombinimi, koincidenca më saktë, mes fjalorit të njanit e tjetrit shenjtë është e mrekullueshme, është krejt identike në formë mënyrë. Sepse edhe pse ishin shumë larg në distancë me njëri tjetrin edhe aq më tepër nuk njiheshin me njëri tjetrin, Shën Gjoni tashmë ishte në vitin e fundit të jetës së tij kur Bernadetta do të fillojnë të bëhet e famshme prej faktit se do të duket zoja në atë vit. Edhe pse kanë pra distancë të madhe me njëri tjetrin, nuk njihen, kanë të njëjtin fjalor. Edhe kjo dëshmon se kanë të përbashkët shpirtin e Krishtit, i cili të cilin e duin me gjithë zemër, edhe i cili arrin t'i bajnë të flasin në të njëjtin mënyrë identike. Edhe i bashkon edhe një gjë tjetër. Vetdija se Zoti ka zgjedhur këto njerëz. Bernadetta thoshte, Zoti më ka zgjedhur. Vetëm kështu arriti ta shpjegonte aventurën e thjesht të saj të jashtëzakonshme nga ana tjetër. Ne ndoshta kur përdorim shprehje të tilla, më ka zgjedh Zoti, na kena qef që të hedhim pak edhe vetë pëlqim mërëndë këtë në shprehjeve. Ndoshta na ka ana që të flasim për Zotin, por në fakt në fund fundit po flasim për veten. Nërsa vegimtarja Lurdit nuk është në këtë drejtim. Ajo përdorë shprejhje të tilla me një pastërti e thjeshtësi të madhe, pikërisht për tregu se nuk është merita e emja që kanë ndodhur këto gjana. Duke qenë se ajo e dinte mirë se s'kishte në vetvete motive për ta tërheqë, mund të themi, Zotin
për drejt saj, përveç se pasërtisë së zemrës, të cilën do ta shohim më vonë. E po thosha ndoshta kur flasim për Zotin, ne kemi dëshirë ta lëvdrojmë Zotin, por në fund fundit kemi dëshirën të lëvdrojmë veten. Mjafton shihen disa raste, për shembull disa njerëz të cilët kur flasin për Zotin, unë personalisht i krahasoj me atë humorin e famshëm tashmë në Shqipëri, duket sikur po flasin për Belulin. Pra, po flasin për Zotin, por në fund fundit lëvdrojmë vetveten. Edhe sikur ti ndalosh këto njerëz, ti thosh, lutem, a mund ta lëm për më vonë ose të kalosh sipër mi ato punë që këto thonë që Zoti ka bën jetën time, e fillë lacerohen. Kjo tregon se nuk kanë shpirtin e pastër, nuk kanë shpirtin e Krishtit. E njerëz që ta bezdisin me lavdrimet gjoja të Zotit, por në fund fundit dojnë duken sa të shenjt janë. Hisë në mandë që nuk është në këtë drejtim Bernardeta. Ajo bile e thash, dëshën të tregoj se është puna ti, ajo që ka bën Zotit me mu. Kur i kishte mush, 14 vjeç, nuk dinte akoma as të lexonte, imagjinoni, as të shkruante pra. Nuk dinte të fliste frëngjishtën, që ishte gjuha zyrtare në Francë pra. Nuk dinte katekizmin. Dinte vetëm të thoshte rozaren, edhe këtë e dinte në frëngjisht, por nuk e kuptonte. Nuk kishte ushqim të mjaftueshëm, nuk kishte shëndet të mirë. Dhe krizat e një smundje të frikshme, astma, shpesh herë merrin frymën. Pra, në sytë e njerëzve nuk vlente asgjë. Dinte vetëm dialektin e saj që fliste sikurse kishte mësuar në familje. Vegjesha shenjt më ka zgjedhur. Kur në kuvendin ku do të strehoj pas të shfaqërave, në kur do të mendoj t'i kushtoj për kujdeset veçanta, Bernadeta do të thot, unë nuk isha as një merit për atë hirë. Vergjresha shenjt me ka marë si që merët një gurë në kaldrem të një rrugë, dhe duke dashur që me shumë dhimje t'i shpjegon të dhuntit e varfra që kjo kishte, thoshte, unë jam një gurë, e qëfar do një të nëzirni nga një gurë? Një shoqet vetët në viciatit, e cila pyste rrëth të shfaqërove, Bernadeta i spjegonte, çfarë bëhet me një fshes, kur marrë se pastruari, ku vihet? E shoqja veti thot, si në ciklet i thot, vjet në një qoshe, pas derës. Ja, i përgjigjet Bernadeta, unë i kam shërbyer virgjës se shenjt si puna një fshese, kur nuk ka pasur më nevoj për mua, me ka ven pas derës, aty jam e aty do të rri. Këto fjalë nuk kanë ndoshta atë damojën e krenarisë që thash pra se unë jam asgjë, por Zoti shesë sa shumë ka bën me mu. Por tregoj një gatishmëri absolute, pothuajse të natyrshme për të kuptuar dhe për të jetuar shprehjen e Ungjillit, e cila në cilën Krishti u thot krenarëve: kur të kryeni gjithçka që ju është urdhëruar, thoni, jemi shërbëtor pavlefshëm. Pra, të pavlefshëm sepse edhe pa ne Zoti mund të bëjë atë çka kanë plan me bë. Na ka përdorur, faleminderit atij, por nuk është merita jonë. Edhe veti peshkvi i Lurdit, kur për herë të parë do ta njohin në nivel diocezan vërtetësinë e shfaqerave të Lurdit, të zojës në Lurd, përdor pikrisht shprehjen e Shën Palit, që thot një ide tillë: hyj ka zgjedhur atë që në botë është e dobët. Edhe Bernardeta ishte shumë e vetëdijshme, tham, për një gjatë tillë. E ky ishte misteri i shëntrisë së saj. Kjo nuk është e shpallë shëntresh se i është shfaqë zoja. Nuk mjafton kjo gjë. Shpallë shëntresh pavarësisht nga të shfaqurat. Çka do të thotë? Kjo kishte këtë shpirt të përvojtërit me të cilin edhe fillum, me drejta dhe autori kështu e parashtron edhe në librin e tij Portret të shëntresh, një profil të tillë të kësaj shëntreshe. Kjo nuk ishte shëntresë ju shfaqzoja, por ishte vetëdijshme për përvojtërinë e saj, për asgjën e saj. Gjithçka bën Zoti në mua, i faleminderit atij e vetëm atij. E kjo është shëntria në fakt, të di se gjithçka e ke prej tij. Edhe sikur mos të ishte shfaqzoja, Bernadeta do të ishte shpallë shëntresh me shumë mundësi, pikrisht sepse e ka përjetu një gatishmëri të tillë ungjillore, pra ti je krejtësisht e hapur ndaj veprimit të Zotit dhe ti falesh ndaj gjithmonë, e ka përjetuar deri në fund. Atëherë zoja shfaq edhe në tokë, atë e ka bërë shumë të famshme kjo ngjarje edhe në botë. Por e theksum, shëntria e saj nuk ishte kjo, shëntria e saj ishte mënyra se si kjo i përgjigjej hirit të Zotit. Lutuni dhe bani pendes, i kërkon të zoja, kur kjo filloj të shfaqja i Bernardetës, pra në të shfaqja dhe sajtë para. Edhe ishte një mesaj shumë i fort, sepse këtë gja të bashkë pendes, Bernardeta do të apërjetun të qysh në fillimit e jetë saj.
Edhe leti marrim me rallë disa ngjarje kyçe në jetën e saj, do të shohim se si me të vërtet kjo, po themi, ishte e bashkuar me Krishtin. Kjo e bashk gjithë familja me të nevojtje për të pastrumën, themi, për të bë penes për mëkatënort, këtë lutje, këtë porosi, masakë që zoja do t'ja bajnë në shpellën e Masabielit, pra në lurë të Francës. Ajo një farë mënyrë të përjeton të posuise për çdo ditë. Kishte lindur pra në vitin 1844, në një vend ku gjendeshin 5 mullin në atë vend, rrëth 10 metra larg njëri tjetrit, i parafundit ishte ai që ishte besu tjatit, Frances Subiru, dhe familjes ti. Nga të që shkonin kjo familje duke i se ishte e njekun nga fatkesit. Ajo që ma par ishte një varfëri dinjitoze, tash më pak nga pak po shndrohej gjithnjë më tepër në një mirim. Situata familjare gjithnjë po binte. Kohët ishin shumë të kësia, të korat të pakta, punë të shkonin keq dhe borgjet po shtoheshin. Kur Bernadeta është 10 vjeqe, babai nuk është në gjendje ma të paguaj qiranë e mullirit të vetë dhe nga pronar bahet punëtor krahu. Vitin pas ars, shpërthen kolera, e cila godet edhe voglushin tashmë 11 vjeqe. Pas një viti akoma, me zi në buks, vjen edhe uria, zia uris. Imaginoj se si shtohen të këqijat. Familja Subiru përfundon e strehumen në katin për dhejet e ardhë të një burgu të vjetër, edhe të cjelbun. Një vrej me lagës dhe jo e mirë për shnajdin. Në moshën 12 vjeqare, Bernardete në qojnë të shërbej falas, me kushtin e vetëm që t'japin diçka të hanë. E pronart atje i napin në pak të një pjatë me makarona misri, e kjo nuk arrin as ta bluin mirë. Pra, ka shku puna vetëm të mund të hanë diçka. Nuk mungojnë as këtë strejtimet, të cilat ajo i dërën po anku. Edhe sa bukur një vajzë shumë e njom, thot diçka që mistik të thonë me shumë ngulm në testet e tëne. Kur mendon se hyi i mirë i lejon, pra vujtje të këtë strejtimet, nuk të vjen ma të ankohesh. Te për e bukur kjo frasë. Kur mendon se hyi i mirë e lejon, nuk të vjen ma të ankohesh. Përsa i përket të katekizmit, as që mund të flitit. Këtë ta mojmë mirë në kujtes, sepse është shumë e rëndësishme rreshta që vijojnë. Në të vërtet, pronarja e shtëpisë ku kjo po punonte, premtoi se do t'ia mësonte katekizmin, por hoqi dorë shpejt, duke thënë kështu, je tepër budallaqe, kur nuk do të arrish të marrësh as kungimin e parë. Erë tek shtëpia atëherë mirimi shtohej për ditëm atë, për mirimi shtohej të mirim. Jati shpeshherë është edhe pa punë, e për ma tepër ndodhi që në atë fshat dikush volli dy thas mielli, e duke qenë se ishte në familjet më të varfra. Në fshat, gjithë kujtun se i ka vjadhej, ishtu nga varfëria. E për ma tepër, e more në futën edhe në burg. Edhe pse nuk nëjnë shumë në burg, por e keqa është se i meti njolla, gjithmonë. Pra, imaginoni këtë familje tepër të vujtën, këtë vajzë tepër të mirë, të vujtën, gjithashtu, edhe tepër të pa shkollë, sepse nuk i jepej mundësia për një gjatil, edhe për nga dhënë tit natyrore, thame, kishte mangësi. Bernadeta u kthy në shtëpi nga konvikti, po i themi kështu, ku rrinte. I mendim për kungimin e parë nuk i hiqet. Edhe famullitari ka premtuar se spaku do të mësoj konceptet më themelore. E vetë famullitari do të habitet tepër kur do të marrin vesh se kjo nuk dinte as se ekziston misteri i trinisë së shenjtë, se çfarë është trinia e shenjtë. Kjo pra është tabloja e mirë, po themi, e kësaj vajze. Copsat për vujta dhe trishtueshme në historinë e saj. Kjo është bota, të cilës virgjra shenjt do t'i drejtohet kur do të vendosin të vinë në botë. A është kaq e trishtueshme kjo ngjarje, sa që duket sikur po atërprojmë qose shtojmë edhe një fakt tjetër, se Bernadette ka filluar t'ia shkatërrojnë trupin një smundje, tuberkulozi, e pashërueshme deri vonë. Kjo smundje. Pra, shifni një mirim total. Kjo nuk është për ta egzageruar. Familje të tilla deri edhe sot ndoshta ka shumë nëpërbot në vendet e botës tretë, në Francë, në Shqipëri, në Itali, familje të tilla në ato vite gjendeshin me shumicë, sidomos në përfshatra, vendet e të varfër. Kush ishte i varfër, ishte tepër i varfër. Që pra, kjo është bota të cilës zoja do t'i drejtohet. Ndoshta na kush prej racionalistëve ka fillu të thonë se një varfëri e tillë ka hapat e iluzionin për qiellin, atëherën si mundet njeriu ta kompensojnë knasin që nuk e gjen në jetë, atëherën e simulon duke imagjinu, sikur është shenjë tresh, duke imagjinu se i shfaqet zoja e gjana të tilla. Edhe në fakt kështu filloi të flitej, po sa filloi të flitej për të shfaqurat, kështu filloi të reagojë. Kjo vajzë lund shenjë treshash, thonin,
ose princeshës, edhe i duket vetja se është dikushi. Është një kompensim që i ban vetë vetës. Fillon të flitej në për pijetore të fshatit, në për kafenet e Parisit, gjithkon. Por, gjithsesi, këto njerëz po harronin thelpsoren, se me të vërtetë historia mund të shihet edhe nga një anë tjetër. Pikrisht nga ana e cilën e pa Zoja. Kur zgjodhi pikrisht këtë vajzë, ma të voglën, ma të vujtën në tokë, për të kenë nana saj. Gjithsesi kundërshtimet veç e të mëlajve të nëriturnve, u shembën gjithnjë, si të përplaseshin me një shkam, përballë mallështisë së shpirtit dhe plot dinjitet të kësaj vajze. Për shembull, kur nuk do të pranonte as ndërime as pare, edhe kush shpik gjana të tilla zakonisht i marr fill të pare. Bile bile stimulon njerëzit që të paguajnë sa më shumë. Nërsa Bernardita sa herë që do t'i ofrojnë pare, ajo do t'i refuzojnë për errësi. Nëse nuk kush nuk është paprit mas ja vënë në dorë si tins nuk është në një monel ari, imaginuni, me njëherë ajo e lëshon për tokë duke bërtit, po më digë. E kur nuk kush prej personaliteteve dhe i peshvinve do të kërkojnë ta shohin, do të qojnë fjalë se është ma mirë të rinë në dyqezat e tyne, dhe thonë shkoni bani punën tuj, kjo është ma urgjente. E kur nuk kush do të përpiqet që spaku ta prekun, ose t'i presin në i copë prej veshjes saj për ta majtë si relike, do t'u thot me një sinceritet me të vërtet të thjesht, sa budalajnë që jeni. Pra, kjo vajzë mundat t'i largojnë njerëzit prej vetës, nërsa kush shpik mundat t'i afrojnë, mundat t'i kryojnë bujt, t'i dalin për gazetën e për televizionet, bile edhe kunër opinionit kishë, nërsa kush është në të vërtetën, bile bënçmosin që kjo pun të mesin heshtje. E po shohim se si rrollën ngjarjet e se si u përpoq Bernardeta atëherë fill ta mante në heshtje, por që e pamundën për disa arsyna që të majnë heshtjen në ngjarje të tillë. Bëhet fjalë pra për muajt e parë të vitit 1858, kur vajza sapo kishte mosh 14 vjeç. Është mëngjesi i 11 shkurtit. Ka filluar të bjerë shi i butë, këtu po i kthehemi pra detajeve të ngjarjes së bujshme të këtij shekull e për edhe për sot në ditë të sotme. Vajza, edhe pse duhet këtë kujdes, kërkon lejen që të shoqërojnë të motrën edhe një shoqe për të shku për të marrë tek proskat e Masabilit disa drum për zjarë. Arrinë aty ku kanali mudhirit bashkohet me lumin gav. Duke kalu në anën tjetër, Bernadeta ngurën e shqetësuar nga që uji është shumë i ftohtë. Nërko që përpiqet të hesë çorapet për të mos i lagë, ajo dëgjon një zhurmë si të ishte ushtim ere. Sillet ka pemë të livallit, por nuk shes e livizja. E sill kokën drejtim të një shpellet, e cila poshtë saj kishte një kaçube trandafila shtegjër, edhe kaçuba trandafila duket se po lun nga era. Atëherë vajza venerese zgavra ndriçohet nga një dritë e ëmël dhe e fortë, kështu do ta quajnë, e ëmël dhe e fortë. Do ta quajnë më vonë kur do të pyesin këto detaje më shumë në hollësi. Në të cilën pramën e kësaj dritet, venë re diçka si një vash të veshur me të bardha. Bernardeta është e joshën, por një kosisht edhe friksume për i kësa nxarjet. E njështë të baj gjestin e vetëm që një gjallë shpres. Dhe me thonë, fillon të bajnë qenë e kryqit, një gjarë rozaren për i gjepit, edhe përpiqet të lusin, por nuk arrin të bajnë asë qenë e kryqit, i pinje dorë një farë mënyret. Edhe do të arrin të bajnë vetëm kur ajo vasha e bardhë, e veshur me të bardha, ajo zonjusha, kështu do të quajnë, që ka për ball, kur do të bajnë ajo shenjën e kryqit, atëherën edhe Bernadeta arrin ta bajnë. Voglusha fillon të thonë rozaren, nërsa vëgimi, pra ajo çashifte, kalon vetëm kokrat e rozares në heshtje, edhe kuptohet, sepse Zoja s'mund të thotë vetit falë me mëri, thonë të vetëm të lavdiatit Zoja, nërsa Bernadeta e thoshte krejt, kur marën rozaren, e thot Zoja të afrohet, por kjo ka frik. Edhe atëherën Zoja zhduket. Imagjinoni Bernadetën e tmerrueme tash në këtë situatë, e cila nuk mund të shpike kurrësi, sepse s'do mund ta shpikte një ngjarje të tillë një vajzë kaqë me një situatë të tillë, pra familjare, intelektuale. Vetëm se e tmerrueme fillon të thotë shoqeve të veta, a e patë edhe ju atë çapa vonë. Por do të kishte dashtë ma mirë të masë kishte thonë kur, sepse shoqet i thonë jo, nësë kemi pa, pse qa pa vetë, edhe fillën të tregojnë, dashje pa dashje, fillën të tregojnë atë qa ka pa. Edhe filloj të hapet fjala, imaginoni këto raste me një herë janë të bujshme, ku do që nëllin. Fillën të hapet fjala,
Dikush atëherë në fillim thotë, më ushtra atje, është duk një fantazm. Dikush thotë ka qenë një vajzë e që ka vdekur para dokosh, dikush thotë no, ushtra ka qenë zoja. Por në fakt Bernadette nuk din thonë asnjëherë në rastin thotë vetëm ajo gjaja e bardhë që i përngjan një zonjushe. E këtu fillojnë prapë kundërshtimet. Ky lajm nuk ashte i gëzon të gjithë. Bilebile as familje e vet nuk gëzohet, sepse thotë përveç mjerimit çapat me dertash, na duhet me marr përsipër përsëritjen e poshtrimin e shumë njerëzve. Duke qenë se të shtëpia aty ne nuk do të mungojnë njerëzit tashmë, edhe prandaj Bernadette e rrahin pse filloi të flasin të shpikun një histori të tillë. Asepruria konviktit ku strehohet Bernadette nuk është fort e kënaqur. Bilebile kur e dëgjon të flasin me shoqet e veta për një ngjarje të tillë, i thotë amarove me ato budallëqet e tu. Bile as famulitari, që ishte shumë i mirë ka një anë, por përballë cilit Bernadette dridhej si një gjethe, asaj nuk gëzohet kush e di. E aq më tepër atëherë nuk gëzohen ato të ashtu quajtur intelektual të mençur dhe pushtetar të vendit, të cilët kur dëgjojnë një histori të tillë fillojnë të kollëjtin, bezdisin, të qeshin, zgërdhehen, edhe bile ndërhyjnë me një farë intolerancë, me një farë zemërngurësie që veç ata dinë më e pa. Artikulli i parë që flet për shfaqjet e Zois del në një të përditshme vendase, një gazetë të përditshme, edhe flet për një voglushe në cilën gjithçka të bën të mendosh për një cmur me katalesk, kjo ishte një smundje, e cila ngutë skoreshtjen e popullatës së Lurdit. E janë nisin nalesat që të shkojë tek shpella, pra policia fillon të pengojnë, njerëzit shkojnë tek shpella. Megjithatë nuk do të arrin të ndalojnë krejtësisht sepse kjo kurreshtje fillon të përfshijë në fakt edhe disa persona me ndikim autoritete vendase, edhe do të shkojnë tek shpella këto, si pasojë do shkojnë edhe njerëz të tjerë. Kjo shpellë fillon kështu të bëhet vendi caku i një pelegrinazhit që do të fillojnë atëherë, nuk do të mbarojnë kurrë. Provoni shkonin në Lurd, provoni shkonin në çfarëdo lloj stine të vitit. Gjithmonë do të ketë njerëz që po shkojnë tek shpella, afrohen deri aty. Për vendeve të përafërta ose për skajeve të larta të botës, do të fillojnë kështu shtektimet të kjo shejtnore që nuk do të kenë të sosun e të shtohen për ditë më tepër. Mes 11 shkurtit, kur fillun të shfaqenat, dhe 16 korrikut të vitit 58, pra 1858, ndollën 18 të shfaqura të Zois bekume, gjatë të cilave Bernadetta kalon në ekstazë dhe nuk reagon ndaj asaj që ndodh përreth. Për shembull, dikush për ta pa, thu po ban gjoja, afroi një flakë të ciriut për t'ia dhënë durt që i kishte bashkuar lutje. E kjo nuk vënë re asgjë, edhe pse flaka kishte rrethuar durt të veta. Të gjithë veshënëreisë vajza flitte me vegimin çashifte, edhe se në fytyrë herë kishte buzëqeshje, herë kishte ishte e lumtur, kishte një amelsi, por nganjëherë kishte edhe trishtim, gati deri në vaj e në qara. Ishin reagimet që vajza kishte në fytyrën e saj përballë asaj që po shifte me sytë vet. Pra po pasyrot aty, ajo që vajza shifte e dëgjonte. Mesazhet që dilte nga këto biseda të minat me të minatyrshmen, kësaj vajzët e thjeshtë dhe Zojës bekume, është me të vërtet rëndic. Në 18 shfaqurat e veta, Zoja, po thuj 11 herë, nuk thot gati asgja, vetëm se busësish, sidomos kur Bernadetta ban gjana që i kishin thonë tjertë me ba. Interesant, kur në një prej meshtarve i peshveve kishte thanë me ruin e bekum edhe lage vendin shpellen, në qofës edhe thuj këto fjallë, nëse vini nga përëndinja, rri, në qofës e jo, ik, si të thush të ban një farë egzorqizmit. E Zoja vetëm se busësishte, sepse kjo po ban të atë që i kishin thanë, fakt, por edhe pse nuk e kupton të. Por shumë të në rasteve Zoja nuk do të flasin, e thame, vetëm do të busësishin, kjo do të jetë mënyra si do të komunikojnë shumë të në rasteve. Njëherë bile Bernadetta afrohet, i afrohet Zojës një letër, një laps, dhe i thot, a ka mundësi të më shkrush emrin tënd, kush je? Sepse kështu në fakt e kishin mësu disa intelektual. Edhe Zoja atëherën afrohet krejt afër, edhe në dialekt i thot, nuk ashte nevojshme. Shikoni, Zoja i thot, nuk ashte nevojshme ta shkruaj emrin. Është një detaj shumë i bukur, sepse ne mund të themi, po pse se shkruan atë emër, se kështu bash më famshme, kështu do të kishte qenë më bukur. Nuk ashte nevojshme në fakt, sepse intelektual prap do të kenë për të thënë. Prap do të shpikon diçka. Kush nuk ka dhuratën e fesë, nuk i hapet dhuratës fesë, më saktë, i interpreton gjithmonë këto gjëra ose si alucinacione ose si shpikje të njerëzve ose për interes famë të parët. Prandaj Zoja nuk ashte nevojshme. Edhe me intelektual të mëlaj Zoja nuk merret shumë, merret me ato që janë intelektual, por që sidomos kanë zemrën e thjeshtë. Për shembull, dikush i kishte thënë Bernadette, ishte një deputet këtë rast, s'ka mundësi që ti të kesh folë me Zojen. Çfarë gjuhë flet Zoja?
Dialekti thot kjo. S'ka mundsi thot sepse në dialekt nuk flitet në Paris. Edhe vajza i thot, por nëse nuk e flasin në Paris dialektin ton, nëse nuk e flet hyj, masak dialektin ton, si mund ta dim ne? Një përgjigje e thjeshtë, por në fakt shumë e fortë, sepse as zoti ti na ka bën adhuratën, timit ndryshëm. E deputeti mbetet me gojë hapun. Njëherë një peshqe në këtë rast i kishte thënë s'ka mundsi që ti ke shpazojen e të flasin me ty në dialekt. Ajo flet o hebraisht që ka qenë gjuha saj, ose maksimumi latinishtën. Edhe Bernadeta me shumë thjeshtësi i thot, a nuk ka mundur hyj të mësoj virgjës së shenjtë dialektin tim? E nuk ashte nevojshme pra që të merret shumë me hollësina intelektuale zoja. Njëherë tjetër, dikush i kishte thënë se nuk du të besoj se ti ke pazojen. Është një dialog shumë i bukur. A është e vërtetë se ke parë virgjën e shenjtë? Thot, po hirsi. Por unë nuk e besoj se ti e ke parë. Edhe Bernadeta hesht. Përballë heshtjes saj, atëherën prap ndërhyn ky klerik i thot: "E pra, s'po thua zgjë. E çfarë doni që t'ju përgjigjem?" i thot Bernadeta. "Duhet të mbash të besoj se me të vërtetë ke parë virgjën e shenjtë." "O, por ajo nuk më ka thënë që t'ju bëj të besoni." Edhe më vonë do të thonë: "Jam ngarkuar që t'ju a them, ju t'ju bëj të besoni." Pra, shifni se si përgjigjet e saj të thjeshta janë me të vërtetë befasuese, të bukura, të ëmbla, e mallëngjyse, e kjo do të jetë edhe një prej arsyeve për të cilat kisha do të thonë që me të vërtetë këtu ka diçka të mirënatyrshme, sepse me një qetësi të pashoqe kjo vajzë i bën ballë presionit të tilla edhe me shembuj të thjeshtë, me fjalë shumë të thjeshta. Por duke mos u marr shumë me intelektualt e kësaj bote, po thonim. Prandaj Zoja thotë nuk është e nevojshme që të merremi shumë. Prandaj edhe nuk flet shumë Zoja, do të flasin disa herë, por pak. Njëherë, Zoja do t'i thojnë këtë gjë. A dëshironit ju thot, ta keni hirin e prap flet në dialekt Zoja, që të vini këtu për 15 ditë rresht. Edhe voglushja premton. E këtu fillon një luftë atëherë. Në çkuptim, se kjo kishte dhënë fjalën si do të shkojnë, por do të fillojnë ta pengojnë njerëzit, thamë edhe familja e pushtetarit, sidomos të mëndin, përpiqen ta frenojnë që të mos shkojnë atje. E vujtja e saj do të jetë e mbrëmshme shumë e fortë, se nga një anë donte të shkonte atje, por nga ana tjetër pengohej nga familjar e nga rrethi shoqënor. Fillojnë ta marrin pyetje edhe publikisht, imagjinoni para njerëzve, komisari i policisë, gjykatësi, prokurori, pranorak, të gjithë e trajtojnë si batakçi në një farë mënyrë, të kërcënojnë se do ta fusin në burg, e marrin pyetje për orë e orë, e bile bojnë përpjekjen ta ngatrojnë, e zgjasin shumë marrjen pyetje pikërisht që ta bojnë të lollet edhe kështu të ngatrohet me fjalët e veta, i lexojnë procesat verbale të rremë, të cilat Gjoja Bernadeta ka thënë kështu, ka thënë kështu, ka thënë ashtu, jo, i thotë, kjo kam thënë kët. Me një saksi pa u turbullu e pa dorëzu asnjëherë. Bile një ditë e thirrën bashkë me Tamën edhe e lanë në kamp për shumë kohë. Kur një vajzë për jetën e fisnikëve kalon aty afër në nënt dhomë, i thotë pse se lani tulet, i thotë shkretën. U lutet, çka është një karrige. E Bernardeta me shumë freski mund themi, por edhe krenari i thotë jo, mund ta bëj pis. Ishte një mënyrë për t'ju përgjigjë arrogancës tyne me të cilën ishin turr kundër saj. Por në fakt gjithmonë ishin të pushtetshëm që dilshin të mundun. Njëherë Bernadeta për njënin për i këtune prokurorve, thët, kaq i kishin hipur nervat, sa që nuk gjente do të bojën e shkrimit. Do të tregojnë këtë ngjarje duke busiesh Bernadeta ma vonë. Don të lollë të vajzen, por në fakt ishte lollë vetë. Të ishin dialogjet që bante për ditë, por dialogjet matë bukurat ash kishin fillu të nollë në një thame të shpela. Gjatë 15 të shfaqunave, Zoja Bekume do t'i zbulojnë Bernadetes tre sekrete, për cilat ajo nuk do të flasin as njëherë. Ja kërkon Zoja që të mos flasin, me kërkan as me rëfysin e vetë. Por për gjithë ka mesazhe të tjera, edhe fjalë janë këto: bani penes, bani penes, bani penes. Lutjun e hyjit për mëkatart. Dhe voglushja bën disa gjeste që Zoja i thoshte, gjeste të turbullta për ata që ishin duke i pa, por që në fakt do të kuptoheshin me kalimin e kohës. Kishin filluar të mlidhen njerëz, për shembull, takimet e para të shpellës ishin rreth 500 vet, më vonë do të jetë edhe më shumë. E shifshin këtë vajzë që shkon gjunjas nëpër atë breg të lumit, migur e lec, deri tek vendi, edhe fillon të puth tokën gjatë ulës. Gjeste që duken të habitshme. Bile njëherë e shohin se shkon tek një grop e vogël me pak baltë edhe mosh grushtat me këtë baltë, edhe fillon të çojnë te goja ujin e pistë plot baltë që ishte. Edhe pse me shumë nevëri e Bernadeta e ka përdin. Ma vonë kë uj do të pastrohet edhe kë do të jetë edhe uj famshëm i Lurdit. Edhe sot e kësaj ditët do të fillojnë të bëhet ujë i kërkuar prej shumë kujt sepse do të ndodhin shumë mrekullina. Edhe është një prej fakteve që e çojnë mendena kishën të pranojnë vërtetësinë të dukunave prej mrekullive që fillojnë të ndodhin pikërisht fal këtij ujit.
njerëzit në fakt po thonin kërkonin gjeste të mëdha. Është vërtet se shërimet me ujë do të ndodhin më vonë, por në ato ditë nuk po ndodhte në gjë veçantë. Kujtonin se zoja do të bëjnë mrekulli të bujshme, por në fakt turma po merrte gjeste të thjeshta, gjeste trondice në një farë mënyrë, gjeste të bezdishme. E për çfarë ishin këto gjeste? Për kthimin e mëkatnorëve. Të gjitha këto gjeste, pra vajza që i zunjas, uji i pijes që i kërkoi tapin, janë për tregu sa e keqja është mëkati. Mëkati është një keqje e madhe për njeriu. Më keq se sa dëmtimi i gjunjëve, ndoshta një vajzë të njom, më keq se sa uji i pijes, më keq se balta. Mëkati është shumë i keq. Prandaj duhet bëjmë penesë, duhet ta shtrëngojmë veten tonë, duhet ta lollim veten në disa prirje, ndoshta të gabuara që na çojnë drejt mëkatit. Edhe penesa na ndihmon pikërisht për këtë gjë, nuk është qëllim vetveti, por na ndihmon ta shtrëngojmë në një farë mënyrë vetveten edhe të hidhemi në aventurën e hirit Zotit, e jo në kërkimin e vetkënaqësisë të mëkatit, sepse mëkati është e keqja më e madhe e botës. Prandaj Zoja porositë këtë vajzë që të thonë botës, bani penesë, kësaj do t'i kërkojnë ban penesë për kthimin e mëkatnorëve. Edhe Zoja do t'i kërkojë një gjatë fundit, një kishë për ta ndërtuar aty në atë vend ku po shfaqej. Edhe një herë do t'i thonë, shko dhe thuj meshtarëve që të vinë këtu në procesion dhe që të ndërtojnë një kishë këtu. Këtu ishte një problem i madh, sepse vajza thame kishte një familjetar të mirë, ka një nënë zemër mirë, por ishte pak si i ashpër, një njeri shumë shtatë lartë edhe me një tonë zanit në shtatë frikshëm për një vajzë të vogël. Problemi i saj ishte a mund t'i dalë para këtij zotërijet. Edhe zemrohej shumë kollaj, sidomos kur e shifte se këtë gatsmon historia për mrena. Është i ftuar të besojnë, por nuk mund të besojnë se nuk ka shumë elemente për të besuar. Shkon një herë pra tek familjetari edhe i thotë: "Familjetari, sa është fill para se kjo ta përshëndesin?" I thotë: "A je ti ajo që thotë se sheh virgjën e shajt?" E familjetari në fakt kishte vurë një gjanë në rrëfimet e veta, e do ta tregonte. Shumë kthime ndodhin pikërisht nga që njerëzit kanë filluar të shkojnë tek shpella, por prapë skupton më tepër. Edhe ishte sumë një farë mënyrë prej kësaj dileme të madhe e prej vajzën në këtë mënyrë. Aje ti ajo që thotë se sheh virgjën? Unë nuk them se është virgjër i përqizit vajza. Ajo struket, prapë të ef, shprehja vetë, kam parë diçka që duket si zonjë. Diçka, i thotë familjetari, edhe fillon të bëhet më keq. Është fatkesi të kesh njerëz si puna juaj që fut rrëmuin në familji i përqizit. E imagjinoni vajzën e shkretë që fillon të drillet. E prapë në mes aty në drillnave, i thotë, se Zoja ka kërkuar që të shkohet atje në procesion në emër të saj, edhe ik vrap. Por rrugës kujtohet se ka harruar një pjesën e dytë të mesazhit. Me shkuën procesion kremtues, por të ndërtohet një kishë. Në mbrëmje do të kthehet edhe një herë tek familjetari dhe e gjen të mbledhur me gjithë meshtarët e tjerë. Edhe me provojtëri thotë se ajo zonja dëshiron një kishës për të ndërtuar e për të shkuar atje në procesion. Edhe shton këtë fjalë, një kishë, edhe të vogël thotë. Familjetarët herë do t'i thonë: "Po mirë, ajo zonja duhet na jap një shenjë," thotë. "Duhet që të bëjnë të lutzojnë kaçuba të rënafilave që janë në shpellë," thotë emrin e saj. Voglusha ik krejt e knasën se të paktën e kreva porosin teme. Edhe në mërrin dita e fundit tashmo e 15 të duko me rresh që filloj të duko i zoja për shdo dit. Edhe gjithë po prisnin tashmo në këtë 15 të ndit në një zbëles të e për të malë, në i mrekulli, e nuk nulli kur farë mrekulli e në fakt. Familjetari kishte thonë thujtë qilin të ranofilat nuk do të nullin. Por në dialog do të nullin diçka e bukur. Do të nullin shfaqja e emrit të Marisë për këtë ngjarje, sepse Maria është emri i saj, por do të tregoj një emër pak çuditshëm në farë mënyrë. I pyeta thotë për emrin, do t'i thonë më vonë familjetarit, por nuk më tha gjallë. Edhe më tha prap për kishën. Atëherë këy thotë për kishën, po a ke parë ti? I thotë jo. Bashko thuaj asoj zonjës na japin parët, pra. Edhe prap këy e pret keq. Atëherë shkon kjo prap tek shpella. Edhe gjatë bisedës, pra ishte data 25 mars. Taman është Zoja anunciat praktikisht lajmërimi i Zotit. Akoma s'ka gdhi kur Bernardeta nihet, thamë si e shtymi për të shku tek kjo shpellë. Edhe shef se Zoja është të duke e prit. Pra mas kësaj bisedet e vrash me familjetarin e ditë përpara, tashmo nihet si e shtymi të shkojnë tek shpella. Edhe i thot Zojës: "Zonjë, a dëshironi të keni mirësinë që të ma tregoni emrin tuaj, ju lutem?" Ajo gjaja, kështu e qunte Bernardeta, thot busjeshi. Edhe pra më ulkam për rreth 4 herë. Në të 4-ën herë, vegimi nuk busjesh ma. Dur që i kishtë bashku me i hap dhe i drejton ka toka. Syt i qon ka cidhi dhe në dialektin e vajzës thot: "Unë jam të zanet e pa për lymë." E Bernardeta e gëzume se Zoja foli diçka se kush jam. Në fakt kjo nuk thot e kur kam pa Zojen, por atë gjanë e bardhë. Bernardeta ngrihet me nxitim
dhe shkon fillet e cila e famullitarit. Sa po e shef famullitarin, e përsërit krejt fjallën, si kur e kishte thanë, Zoja, unë jam të zanët e pa për lymë. Famullitarit turbulohet edhe i thot, qa flet ashtu? Thot, po kja është fraza, kështu më ka thanë Zoja, si e din, thot ti, erdha duke e përsërit rrugës, thot. Unë jam të zanët e pa për lymë. Famullitari habitet te masit. Këtu do të ndollin që ky fillon i beson. Edhe në fakt i beson ngulta sepse do ta mbrojnë mandena prej turmave, prej shumë intelektualëve që dëshirojnë ta pyesin, e ky do t'i bëhet praktikisht krahoj gjallë saj vajzës. Por pikërisht prej kësaj fraze, kjo frazë do t'i ngulet si shpatë në shpirt. Pse? Sepse ishin bë veç 4 vite, qysh se Papa Piu i 9 kishte shpall në Vatikan dogmen e fes ku thuhet se Zoja është zan në krahënorin e nënës së saj pa mëkat të rrjedhshëm. E them edhe në rozare, këtë të vërtet besimi tonë, që është atëherë ka fillu të futet në rozaret që lusim se cili. Zoja pra, është i vetmi person të cilin Zoti e ka rujt për mëkatet rrjedhshëm, i cili është trashëgu në brez mas brezit në gjitha breznikën që nga prejnë të parë. Kjo mëkat i rrjedhshëm, kjo dobësi e madhe, kjo prirje, ashpër, mrenda nesh për shku ka e keqja. Kjo armisi, mund të themi, jo e fort me Zotin, ose më sa kjo mungesë e hirit Zotit, ku ne lim, sikur mos të kishte ndodhur, e mëkati do të kishin linë në një miqësi me Zotin, e tash ma linin pa këtë miqësi, kjo është mungesa hirë shëntrus. Atëherën në Zojen, kjo mangësi është rujt, është duk, edhe Zoja amrojt një farë mënyret. Mënyra se si Zoja paracit e shumë shumë e fort, i thotë, unë jam të zanët e pa për lymë, nuk thotë, unë jam Maria që u zuna e pa për lymë, por thotë thot shumë bukur, unë jam të zanët e pa për lymë, dhe më thotë, as kusht tjetër nuk ashtë si unë. Nuk është krenari në këtë rast, por është konstatim. Zoja konstaton diçka që Zoti ka bën te. Thamë edhe më sipër, Bernadeta vazhdimisht konstaton atë që Zoti ka bën mu. Edhe Maria thot, unë jam të zanët pa problem. Domethënë, kaq e pastër, sa ti jam e vetmja, ti jam zan pa mëkat. Normal edhe Krishti do të jetë i zanën pa mëkat, por personi i tij është person hyjnor, normal që nuk mund të kishte mëkat. Ndërsa personi i Zojës është person njerëzor, pra është e vetmja te cilën Zoti e ka rujt prej mëkatit. Edhe kështu famullitarit do të mesin një habitun, për, si ka mundësi një vajzë kaq ignorante, pra thamë që me zor kishte arrit me artë kungimin e parë, me shumë vështirësi kishin mësu konceptet bazë, arrin të thonë një frazë të tillë, edhe ky e shef se kjo nuk mund ta shpikte një frazë të tillë, por këtu ka diçka më shumë se sa një shpikje. Edhe atëherën vajza do të kthehet prap dy herë tjera tek shpella, por Zoja do të fillojë si punë lëm të mirë, atë Zoja nuk do të shfaqet më, pasi zbulon pra këtë emër. E këtu mas kësaj ngjarje do të fillojnë jeta e Bernardets, jeta e vujtun e Bernadette, që tashmo kishte qunë në vend një pjesë të misionit saj, por i kishte me edhe një pjesë shumë rëndësishme, po shohim se cilë. Cila do të jetë pjesa e misionit të Bernardet? Zoja gjatë të shfaqjeve i kishte premtuar diçka që nuk e tha më parë. I kishte thënë, "Unë nuk të premtoj se do të bëj të lumtur këtu në tokë, por në botën tjetër." Zoja kishte bërë këtë premtim çuditshëm, mund të themi, shqetësues nga njëra anë, pra, nuk premtoj se do të bëj të lumtur këtu në tokë, por në botën tjetër. Por një krishterë e kupton mirë se ku e ka fjalën. Një krishterë që beson në lumninë e Parisit. Edhe Zoja donte t'ia thoshe që është fillim, se për ty unë mund të bëj të lumtur në botën tjetër, gjithmonë duke i qëndruar besnik e hirit Zotit, por në këtë botë do të kesh vujtje. Edhe këto fjalë do të fillojnë të realizohen me të vërtetë, njëmnjë. E para do të jeni herë turmat e mëllaja që do të vërsulen kësaj vajzët. Do të jenë gjithmonë në kërkim të kësaj vajzët. Shtektar, turista, meshtar, i peshvej, gazetar, fotograf, studios, të gjithë të angthshëm për të kërku detajet më të holla ndoshta. E gazetarët imagjinoni për të kërku ato detaje që akoma s'janë botuar kështu të bëhen më të famshme. Pasi të shfaqurat u pranuan zyrtarisht edhe prej kishës, qysh në vitin 1862, kërkojnë ta mbrojnë duke e pranuar në një shtëpi të motrave famullis, por mbrojtja nuk do të jetë atash shumë efikase, sepse ishte një kuriozitet i madh i shumë kujt, pra në famulli ku kërkonin të shkonin te shtëpia, do të imagjinoni bezdinë e madhe që kërkohej. Për t'ik nga tonimet e teprume që karakterizojnë tashmë bëhet kjo dëshira e parë, pra për t'ik tonimeve. Edhe zgjedhja normali duket kuveni.
por nuk ka as dhunti as nat. I prish shtëpijet, pra, e ndin veten thirrën për një jetën e kushtuame, edhe dëshiron të shkojnë në kuvent, por edhe kështu as një mënyrë për me ikë turmave. Por e shef veten se është shumë e paaft. Kjo për kash nat, kjo për ka dhunti. Kur këtë gjaja kishte thënë i peshkvit të diçesës së vet, i peshkvi kishte thënë nuk ka problem, se kjo kishte thënë nuk di të bëj asgjë, nuk jam e përshtatshme për asgjë. Nuk ka rëndësi, kishte thënë, do të përpiqemi t'ju përdorim për ndonjë gjë. Në moshën 22 vjeçare hyn në noviciat, një noviciat i madh i motrave të Neverit, të njëjtat që kishin qenë në familjen e saj të vogël, por as aty nuk do ta ketë lehtë të jetojnë në fshehtësi, edhe pse ishte mes 44 noviceve të tjera. Zilja kuvendit vinte vazhdimisht. Pra, shpeshherë nuk mund të thonin asgjë sepse ishin personalitetet të mëdha. Atëherë u vendos që mundësisht Bernadette ta lante shtëpia nën, kështu quhen shtëpitë mëdha të kuvendeve. Si rregull nuk mund të rrinte në shtëpinë nën asnjë prej noviceve, edhe u sajua në një farë mënyrë, edhe pse duket pak e padrejtë, në fakt kundër Bernadette u sajua edhe prej vetë veprorëve një përjashtim i rregullores përgjithshme për ta lënë shtëpinë nën. Kjo do të thoshte për ta të ishte gjithmonë direkt mi vetë të ketë gjithmonë vetëm e prore, domethënë mos të ketë motra nivelit të saj pra novice, por të gjithave është detyruar me tubinet. Pra imagjinoni vujtjet fillojnë edhe në këtë formë. Zoti e lejon këtë gjatë që nuk është e padrejtë, por duket si një padrejtësi. E lejon sepse këto i kishin për qëllim për ta shkëput prej turmave. Prandaj dëshirojnë ta mbajnë këtë shtëpi ku është shumë e madhe dhe e mbrojtën prej turmave. Vjen momenti për të bënë zgjedhjen, edhe s'bën këtë zgjedhje, e lënë në shtëpinë nën kështu. Atëherë një moment tjetër do të jenë momenti i kushteve. Kjo bën kushtet e përjetshme, por para se të marrin kushtet, i peshvi gjithmonë gjatë kremtimit solemn i jepte secilës detyrën normale dhe në akord me eprorën e tyre direkte. I jepte detyrën ti për shembull do të merresh me fëmijët e katekizmit ose ti me infermierin, ti do të merresh me këtë, ti do të merresh me atë. Atëherë kur i del përpara Bernadette i thot, unë nuk di të bëj asgjë, bile e prorja. Për më tepër i thot i peshvit, kjo është Bernadette, por nuk dim ku ta vëm sepse kjo s'din të bëj asgjë. Edhe i peshvit edhe herë pyeta, a është vërtet se nuk dini të bëni asgjë? A është vërtet i thot, ju kisha thënë çysh më parë, por ju më keni siguruar se kjo nuk kishte rëndësi. Edhe këtu atëherë duket sikur shpirti i shajit e merr dorë situatën. Edhe i peshvit do t'i thojnë me një solemnitet me të vërtetë bukur, juve un po ju caktoj shërbesën e lutjes. Kjo do të jetë detyra e saj. Shko lutu, e nuk është e vogël. Do t'i kushtohet lutjes më të vërtet në mënyrë më të thellë më. Lutjes edhe punëve shumë përvojta në njëjtën kohë, plus smundjet që kishin glabru trupin e saj. Lutje e penes. A ishte kjo ajo që i kërkonte Zoja të shpellë? Lutuni dhe bani penes. Prandaj tha shpirti i saj të merr dorë situatën edhe e bën që Bernadette ta vazhdojnë misionin e saj që e kishte paracaktuar prej cilit, që ishte shfaq në adoleshencë. Smundjet nuk do të jenë të kollajta, bile imagjinoni, kujtesa e saj do të fillojnë të ngatërrohet kur tregon të shfaqunat, tashmë do të duket sikur ato tregojnë një gjallë që është tepër e lartë, sikur si mi panoll diku tjetër. Fillojnë të harrojnë detajet. Bile fillon të shurdhohet pak. Edhe kështu imagjinoni vështirësinë e saj për të komunikuar me motrat e tjera. Një lloj tuberkulozi thame, qysh në moshën 14 vjeç akoma se ka braktis, edhe për më tepër ashtu edhe një tumor i tmerrshëm në gjunjë që pa nga pak e pengon edhe të ecin. E për më tepër nuk kishte shumë dashamirësinë e shumë motrave. Mund të shkanullojnë dikan, por është një gjallë që mund ndodhin për fat keq. E kush nuk kishte përzemërsi të madhe ndaj saj, bash e prorja e saj, e prorja direkte e Bernadette, e cila nga njëanon njente atë ndërimin ndaj saj, përzemërsi kishte zgjedhur Zoti këtë vajzë, por kishte edhe një inat në kashë saj. Inatin se nuk arrinte të besonte deri në fund se Zoti mund të zgjedhin një vajzë të tillë për punë kastë mlaja. Edhe gjithmonë thoshte, e po ajo ka qubë e trandafile që familjetarë ka thonë me anapin Zoja si shendit, lullëzojnë, nuk ka lullëzu, thoshte. E gjithmonë ishte kunër shendri saj vajzët. Kjo vajzët vdesin Bernadette ma parë e prores, edhe kur filloi të flitej për shpalljen shendresh të Bernadette, gjithmonë kjo e prore dhe të dalin kunër, dhe të thotja prit vdesu një herë, se kam frikë që unë kam ju bërë pengesë, unë nuk besoja në e këtej, që nuk besote praktikisht. Nuk besote se kësaj katunare të vogël, kështu të ta qunte, Virgjëra Shenjt kishte zgjall për t'ju shfaq. Kështu të qunte, një katunare vogël. Virgjëra Shenjt thoshte, e proreja do t'kishte dashur të shfaqi diku mi tokë, përse atëherë që nga dashur të zgjillte një katunare të paglenët pa shkollë, e jo një rregulltare të virtyshme të shkollume? Të shti, këtu vim të një problem i madh. Të besosh në Zotin, të besosh se Zoti mund të mishnohet,
është një gjë, e ta dish se Zoti mund të më shnohet është një gjë tjetër. Ta dish ishte rasti i kësaj eprorët, e dinte, Zoti është më shnohet. Por ta besosh deri në fund, të zhytesh në këtë bukuri të Zotit që mund të përvojtnohet, mund të ulet të bëhet një fëmijë i njom, edhe mund të jetojnë me një thjeshtësi për gjatë gjithë jetës së tij në varfëni. Kjo është shumë e vështirë, nuk është më një hershme, nuk është kollaj. Kjo e prore e dinte se është i përvujt, por nuk besonte në rastin konkret se Zoti mund të zgjallin pikërisht përvujtnin për të ardhur në botë për shfaq mallështitë e veta. E nga ana tjetër, kjo ishte heroin në formë mënyrë të virtyte, ishte edhe e famshme kjo e prore për asketizmin e saj, pra jetën e saj si rregulltare, jetën e saj lutje, por në fakt nuk kishte shkuar te zemra akoma. Akoma nuk besonte se Zoti mund të zgjallin pikërisht atë që është varfën e fundit në këtë botë për të shfaq mrekullitë e veta. Pra ta besosh logjikën e mishërimit. Kjo i kërkoj kësaj e prore. Kjo do të jetë jo se e bëni të vundën në fakt, nuk është se i bëni gjonat pa drejta Bernardets, por e vërteta është historikisht e vërtetueshme, sigurisht se kjo në fakt ka zbatuar rregulloren kundrejt Bernardets në gjithçka, por e ka zbatuar me një farë inatit. Kjo është dëshmia e dokumentuar rreth kësaj situate. Gjithmonë kishte një farë inatit. E kjo do të jetë për sugjetimi, shtesë që do të bëhet plus mundive plus mangësive natyrore që do të bëhet Bernardets. A nuk do t'ishte qenë e prorja, aja që mas shumë t'i të ma, ishte dashtë t'ja bojnë praninshme, mi tokë, për zemërsin e zujës bekume. E pikrisht, kjo i mungën Bernardets. Por kjo e prore në agonin e saj në shtratin e vdekjes, në fakt, ka me thanë, zoja jo në Lurdit, mroje agonin teme. Edhe kjo do t'besojnë, ka fundu jetë saj, se ishin të vërteta të gjitha të gjana që kjo vajzë e përsukutume për i saj, i kishte thanë me shumë thjeshtësi. Ti kthemi agonisë Bernardets, që ndodhi pra shumë vite më parë se kjo e prore. Bernardeta i thoshte të afërm natyrës që kishte bërë brinj në shtratin e saj, ku ishte me një kryç të vogël në dorë, kryç prej argjendit që e kishte dërguar Papa Pio IX, si dhuratë kjo mante në dorë me shumë dhimbje, derisa në fakt nuk do të arrinë mas ta mbajnë në dorë, kaq fort do të ndihmjet, do të kërkojnë t'ia varë në mishtrat, do të kërkojnë natyrës që ishin përreth shtratit të luten për të. Njëna prej motrave të veta do t'i thojnë, kërkoj nënës son të papërlyme që t'i jap ngushëllimin. E Bernadeta do t'i përgjigjet, jo, asnjë ngushëllim, vetëm forcën dhe durimin. Kur filloi agonia, Bernadeta bërtiti, o Zoti im, edhe u dukë se s'kishte ma forcë, edhe përsëriti fjalët e Krishtit në kryq, kametje, kërkonui praktikisht, por kështu përsëritën skenat e kalvarit edhe njëherë. Nërsa u duk se tashmo kishte marru paprit mas i dha vedit edhe i her, e që i zanin unë ngrit në nenjun edhe tha këto fjal, o hyjim, unë ju dua, shenë tja mari, nana hyjit, lutuni për mua, më katarën e shkret, më katarën e shkret. E atër bjen një stek edhe jep shpirt. E adorëzën shpirtin e veta saj nanet, që dikur në adoleshenë, si kishte busësish. Varrimi u përpos të bahi shumë shpejt, sepse trupi vujtun prej smundjesh, u kujtu se do të kalbej shumë me njëherë praktikisht. Në atë kohë nuk kishin ilaçe kundër kalbëzimit të trupit, sikurse mund të jenë edhe sot. Por çanulli, në filloi të shfaqej kundërta. Trupi i saj u duk se kishte jetë tashmë. Edhe e varrosen është e vërtetë me shumë habi, por kanolli që 3 herë rresht në shekullin e kaluam e kanë varros trupin e saj për ta çuar nga një kishë në tjetrën, edhe gjithaherë trupi i saj është gjetë gjithmonë i freskët i pa kalbun. Edhe sot e kësaj dite, trupi i Bernardets është i pa kalbun. Thuj se zoja e bekume, ja kishte majt atë premtimin, do të me lanë një shenjë që ja kishte majt atë premtimin që kishte lanë dikur. Në këtë tokë, unë nuk premtoj se do të bajt lumtur, por një jetën tjetër po. Edhe trupi i pa kalbun ishte praktikisht një shenjë. Thuj se në atë në varë një farë mënyre, trupi i pa përlymi zojës bekume, ja është bën shok, mund të themi, edhe me hirët e veta, ka një kuqja së trupi kësaj vajze që e pauzojnë e papërlyme e të mos kalbej. E ti kërkojmë Zotit atëherën që dhe net na në mojnë mi besu të vërtetave tia, ju urej që të keni mundësin të shkoni të vizitoni, jo si vizitor, por si shtektar, si besimtar, një shëndrojë tia në Lurë, dhe do të veni re madhështini asaj që amrinë Zotit bajnë me njerës të përvujt, por kërkon një gjanë, zemër në pastër. Edhe atëherën është e vërtet që s'na premton lumturin të mitok, por na tjetë pa tjetër. Ndoshta nuk na ka qefi shumë, sepse ma shumë kapemi mas lumëturisë të mito. Nërko që shenjti do të qesheshin me këtë gjo, edhe nërto edhe Bernardeta. E mëndemi të sinë saj, lusim Zotin, e mëndemi të sinë zojës, lusim Zotin që na nimojnë të i besojmë,
premtimet e Zotit. E tashmë mendem një cilën e Zotit bekume edhe Bernardec ju jap bekimin prej Zotit. Ju bekoftë ju i gjithë pushtetshëm, Ati e Biri e Shpirti Shenjtë. Amen.